Do njerëzit. Unë po ti dimi do jemë, se i intimidim është tjesht me partinë në më ti? Po mjaftë se unë si unë jam halabak, po unë nuk e kam problem as kur mësullin si halabak. Nuk kam frikë nga si, askush. Si, zhëmë të në halabak? I di, kam gjithë regjistrat. Po e lem këtë mohabet, si, se nuk shkon për respekt aty në njerëz që shtrihen aty. Po jo, mos e di respekto. Po si respekton fare më se se ti respekto ata njerëz, ti aty e gjen do të thosh, duhet u thuash që të ulen të diskutojnë dhe të zgjidhin gjërat si qytetar, siç janë dhe jo ti manipuloni dhe jo ti bëni presion, sepse unë marr, se unë s'dua ti ekspozoj, marr me qindra mesazhe në ditë nga student të cilët janë në protestë, të cilët mbështesin protestën dhe të cilët duan dialog për përzgjidhje dhe thonë ne nuk mund dialogojmë dot se na quajnë tradhtar. Ora me këtë ton firma, me këtë ton jeni ju, pedagogët e universitetit. Pedagogë jeni ju. Me këtë ton ju friksoni që mos friksoj me çfarë kryminisia. Si dhe ka friksimin. Ti çfarë kryminisia? Mos u frikso ti, se kjo ka njerëz të rrugës. 1.700.000 shqiptar duan të ikin nga ky vend i jot. Sipas Gallupit. Dhe sketur. Sipas Gallupit, po. Dhe sketur. 1.700.000. Edhe në fushë çfarë fjalori.